Jemi mësuar që mitologjin ta cilësojmë si trashgjimi greke, por në fakt nuk është e tillë, sepse brenda saj jeton e gjallë trashgjimia pelazge. Lufta e Trojës u zhvillua kundër qytetit me këtë emër nga Akeasit, pasi paridi i Trojës mori Helenën nga burri i saj Menelaus, mbret i Spartës. Lufta është një nga ngjarjet më të rëndësishme në mitologji dhe është transmetuar nëpërmjet shumë veprave të letërsisë, kuriosisht greke, më së shumti te Iliada e Homerit. Bërthama e Iliadës përshkuan një periudhë prej 4 ditësh dhe 2 netësh, në vitin e 10 të rrethimit 10 vjeçar të Trojës. Odisea përshkuan udhëtimin për kthimin në shtëpi. Ai ishte një nga heronjtë e luftës. Pjesët e tjera të luftës përshkruhen në një cikël poezish epike, të cilat kanë mbijetuar përmes fragmenteve. Episodet nga lufta siguruan materiale për tragjedinë greke dhe vepra tjera të kësaj letërsie, edhe për poetët romak gjithashtu, përfshi Virgilin dhe Ovidin. Studiues serioz duan të besojnë se ishte një luftë mes fiseve pelazge, që kishin një gjuhë dhe të njëjta tradita, do me thënë se ishin fise pelazge, e me gjitha të askush nuk e ditë vërtetën, lavdin e dikushme nxitojnë të bëjnë të vetën aq sa munden, të gjithë. Të gjithë hamendsojnë, madje ngrihen shumë pikpyetje edhe për Trojën si qytet. Është ajo që zbuloi Shlimani apo ndodhet në veri perëndim të Shqipërisë, konkretisht mes Lezhës dhe Shkodrës? Edhe vetë Homeri ka shkruar Rapsodit shekuin vonë, mbështetur në Gojdona, sepse nuk ishte bashkohës në këtë luftë, kaq të përfolur 10 vjeçare. Sipas autorit Eraldo Meçalla, Homeri njihet në mbar botën si poet i epik legjendar i Greqisë antike, i nderuar si poet i me ndikimin më të madh në historinë e letërsisë botërore. Saktësisht nuk ishte njohur kur ai ka jetuar, por në bazë studimeve të kryera, mendohet ketë jetuar në shekullin e 8 para erës së re. Ai ishte autori dy veprave legjendare, poema Iliada dhe Odisea. Poemat nivelit botëror, është e rëndësishme të theksohet fakti se të dhënat që rrjedhin nga poemat e Homerit kanë shërbyer dhe vazhdojnë shërbejnë si burime historike për njohjen e historisë së Greqisë së lashtë. Në të njëjtën kohë është vërtetuar arkeologjikisht se poemat e tij përkundrejt fantazisë poetike pasqyrojnë në mënyrë konkrete ngjarje të vërteta historike që kanë ndodhur shumë më parë se të krijoheshin poemat. Edhe mendohet se këto ngjarje kanë ndodhur në shekullin e 8 të 7 para erës së re. Në veprat e Homerit gjejmë edhe disa të dhëna që kanë të bëjnë me historinë e Ilirisë dhe Ilirëve. Kjo duket qartë kur për herë parë pelazgët përmenden në Iliadë si aleat të trojanëve. Homeri vendos pelazgët në Azi të vogël, në Lorisën Pjellore, në Argon Pelazgjike në Dodon dhe në Kret. Ai e quan Zeusin e Dodonës si pelazgjike. Homeri në librin e 21 Iliada përmend për herë të parë pajonët si aleat të trojanëve kundër Akejve. Ai shkruan: "Kush jeti prej burrave që kundrejt meje e guxon të vish?" Kjo na shtyn të besojmë se ajo ishte një luftë mes fiseve pelazge. Sipas Wikipedias, lufta lindi nga një grindje midis perëndeshave Hera, Athinaja dhe Afrodita. Pasi Erisi, perëndeshe grindjeve dhe mosmarrveshjeve, u dha atyre një molltar, të njohur ndonjëherë si molla e mosmarrveshjes, e shënuar për më të bukur. Zeusi i dërgoi perëndesha tek Paridi, edhe u gjykua që Afrodita ishte me bukura, e ajo duhet merte mollën. Në këmbim Afrodita bëri që Helena me bukura nga gjitha gratë dhe gruaja e Menelaut të dashurohej me Paridin, i cili e qoi në Trojë. Agamemon, mbreti Mikenës dhe vllai burrit Helenës Menelaut, drejtuan një ekspedit të trupave akese në Trojë dhe rrethuan qytetin për 10 vjet, për shkak të fyerjes së Paridit. Pas vdekjes së shumë heronjve, duke përfshirë nga Akejt Akilin dhe Ajaksin dhe nga Trojanët Hektorin dhe Paridin, qyteti re në harres në kalit Trojanit. Akejt masakruan Trojanët, përveç disa prej grave dhe fëmijëve që ata i ruanin ose i shitën si sklevar, dhe shkatruan tempuj, duke fituar kështu zemrimin e perëndive. Pak prej Akejve u kthyen të sigurt në shtëpitë e tyre dhe shumë të tjerë themeluan koloni në brigjet e largëta. Romakët më vonë gjurmuan origjinën e tyre tek Enea, biri i Afroditës dhe një nga trojanët, për cilët u tha se i kishin quar trojanët të mbijetuar në Italinë e sotshme. Grekët e lashtë besonin se Troja ishte vendosur afër Dardaneleve dhe se lufta e Trojës ishte një ngjarje historike e shekullit të 11-12 para Krishtit, por nga mesi i shekullit të 19 pas Krishtit, si lufta ashtu edhe qyteti shiheshin gjerësisht si jo historike. Në 1868, megjithatë, arkeologu gjerman Heinrich Schliemann u takua me Frank Kalbert,
i cili e bindi Shlimanin se Troja ishte një qytet i vërtet, në atë që tani është Hisarlik në Turqi. Në bazë të gërmimeve të bëra nga Shlimani dhe tjerë, kjo kërkesë tani pranohet nga shumicë e studiuesve. Nëse ka ndonjë realitet historik pas luftës Trojës, betet një pyetje e hapur. Shumë studiues besojnë se ekziston një thelb historik te gojdhënat. Megjithse kjo thjesht mund të nënkuptojë se rrëfimet homerike janë një shkrirje e gojdhënave të ndryshme, të rrëfimeve dhe ekspedita nga grekët Mikenas gjatë epokës së bronzit. Ata i besojnë se historitë e luftës së Trojanit rrjedhin nga një konflikt specifik historik, zakonisht e datojnë atë në shekullin e 12 para Krishtit, shpesh duke preferuar datat e dhëna nga Eratosteni, çka korespondon parafërsisht me provat arkeologjike të një djegjeje katastrofike Trojës dhe kolapsin e epokës së bronzit të vonë. Ngjarjet e luftës Trojës gjenden në shumë veprat letërsisë greke dhe përshkuhen veprat shumë tatartit. Nuk ka asnjë tekst të vetëm i cili tregon të gjitha ngjarjet e luftës. Përkundrazi, historia është mbledhur nga një larmi burimesh, disa prej cilave raportojnë versione kontradiktore të ngjarjeve. Burimet më të rëndësishme letrare janë dy poemat epike që tradicionalisht i kreditohen Homerit, Iliada dhe Odisea, të shkruara diku midis shekujve të 9 para Krishtit. Se cila poem tregon vetëm një pjesë të luftë. Iliada mbulon një periudhë të shkurtër në vitin e fundit të rrëfimit të Trojës, ndërsa Odisea ka temëktimin e ti në ishullin e Itakës. Pjesët e tjera të luftës Trojës u treguan në poezit e ciklit Trojës, i njohur gjithashtu si cikli epikave. Megjithse këto poezi mbijetojnë vetëm në fragmente, përmbajtja e tyre dihet nga një përmbledhje përfshirë në Krestomatin e Proklit, autorsia e ciklit Trojës nuk dihet. Në përgjithësi mendohet se poemat u shkruajtën në shekullin e 7 apo të 6 para Krishtit, pas shkrimit poemave homerike. Megjithse besohet gjërësisht se ato ishin të bazuara në traditat e hershme, si epika homerike ashtu edhe epika ciklike rrjedhin nga tradita gojore. Kjo tradit vazhdon të ruhet në veriun e Arbërisë dhe rapsodit e kreshnikëve që këndohen me lahut janë autentike me ato që ka shkruar Homeri. Edhe pas shkrimit i Iliadës, Odisesë dhe epikës ciklike, miket të luftës Trojës u kaluan gojarisht në shumë zhanre të poezisë dhe përmes tregimeve jo poetike. Një tjetër teori kërkon të na bindë se rreth vitit 1450 para Krishtit ndodhi një kataklizëm, konkretisht në ishullin Santorini që gjendet në detin e Gje. Kishte shpërthyer nga mali Terra një vulkan me shkatërruesi mbi tokë që e një historia si më të madhi. I pari Trojanëve, Dardanosi, ishte një pjestar i një fisi ilir, i cili thuhet se kishte ikur në kushtet e ndërrimit të klimës, duke gjetur strehim në brigjet e Frigjis, tek mbreti Teuker. E që më vonë pas vdekjes së Teukerit, Dardanos i mbetet sundimtari vetëm pas i martohet me të bijin e Teukerit, Bahtia, që ishte trashëgimtare vetëm e fronit mbretëror. Më vonë, nipi i Dardanosit, pra Trosi, e themelon Trojën legjendare, ku në kohën e sundimtarit, Laomedon, që ishte i ati i Priamit, Troja quhej Ilion, në emër të atit ti, Ilias. Mund jetë edhe kështu. Dardanët e kanë themeluar Trojën. Ndoshta. Faleminderit.